dua të të tregoj një foto. Mariana, të lutem foto të atleteve. Më tregoj pak të këpucëve në fakt. Janë këpucë, unë nuk gjeta dot atlete, do kisha dashur gjeja atlete. Shikoj, ma vendos pak Mariana këtu të duket apo. Shikoj, çfarë të sjellin mendje këto? Këpucët. Do të thonë ishe çfarë të sjellin mendje, mendi. Po kam përshtypjen se kjo këmba e djathtë këtë duhet të jetë këpuca ime. Këmba e djathtë do të jetë? Këpuca ime sa e shumë e çkyer ajo. Në fakt po. Nuk janë të tuat, po është një metaforë e këpucëve. Jo, sepse ky djaloshi këtu kur shkonte në klasë, ti vogël se të ndjek ajo, shkoi pensionin 307.000 lekë, se ke atë 7.000 lekë kështu për shenjë, e ke mirë atë. Nisi kështu, ka nisur në varfëri. Si ka qenë historia që kur greshe për para klasës? Njëherë u qova, unë kam qenë me atlete, atje prandaj tani e kuptova se çfarë. Zysh Liria, shumë zonjë, më qojnë në dras, aty dhe si që janë një, dy, tre reshtat, në reshtën e mesit ishin dy vajza, në bank të parë, dhe sigurisht të pak të në mua më dukeshin më të bukurat e klasës. Vitë parë gjimnas, ato panë një copë gishti, të katletja jime dhe bënë vetë më kaqë. Unë u lëndova shumë në fakt dhe më... Pa një qeshë se është qaj se është e bukurë. Fshirë se në me këmë në majtë unë dangë në tavanë në kokë të zyshës dhe i ka me vrapë në përshkallë. Dhe ajo që e ndjente që unë nuk do këthesha me... Me di të bëfë të zyshë, këthehu se të kemi gjanë të duham shumë të... Ika, aty e lashko. Por, rruga e parë që mora Sanila, bleva këpucë. Kam bërë gjiro në shkolla dhe nuk një parë shtrigat këpucët. Kjo është me di Malkaj për gjitha ta cilët mund pësin si ka mundësi që nuk u josh një herë të vetme dhe jeton ende me pensionin 307.000 lekë. Sepse kur një njeri e ka njësur jetën me këtë loj integriteti, nga varfëria, rezistoj, me atë integritet i premtoj vetës që do të bëj aktor, në moshën 28 vjeqare, kur ishte mëj matë se gjithë të tjeret, një studimet në institutin e lartë të arteve, i vendos dhe emrin djalit i Iliad, pikërish sepse ishin gërmat një storet e këti institucionit të rëndësishëm, besoni se në këtë vënd ka ende njërës me integritet të cilët përfshirë në kauza me shpirt dhe që nuk ka buk goje që i lërgon për e tyre. Prandaj, unë s'kam publik të da duar të kasu me gjencin. Falemderit e dashur. Sepse je shëmbulli ati integriteti që në këtë vënd thuat se është zhdukur. Ma dje mua merë një në mëndje kisha dëgjuar dikur, po e marë për citoj që t'je me sakë. Po ku i ke gjetur këto t'i tani se më bërë kurios? Ah, ku i kam gjetur. Kim Mehmeti, një erudit shqiptar, t'i edhi, jeton në Maqedoni, thotë, donim një Shqipëri që do ishte lokomotive kulturës, artit dhe ekonomisë kombëtare. A ju u bëvend ku policia e mbron teatrin nga aktorët dhe ku rënohet mbëmendja e popullit, me qëllim që kalendari i vlerave tonë artistike të njësë nga dita kur në pushtet erdhi qeveria e rilindjes dhe të filloj me shkaravinat e piktorit të dështuar. Gjenc, ti je një ndër shënjestrusit më të fort të rilindjes, të filozofisë rilindjes, filozofisë rilindjes në të gjithë Shqipërinë, por edhe në Tiranë. Lexoj ndaj teje akuza. Genci është shumë njanshëm, e bën për hir të interesave politike, e bën sepse paguhet nga një anë apo një anë tjetër. Madje më vjen në mendje një nga aktivistët më të njohura edhe një ndër penat më të mira edhe në rrjetet sociale, Elona Casli, e cila çdo ditëjave ka nga një ose një herë në javë ka nga një përshkrim se nga e merr rrogën, një herë merr nga oligarkët, një herë merr nga PD-ja, një nga PS-ja, LSI-ja, këto akuza të gjitha që vijnë. Kjo të mnaj e të mërshme e kryuar, sa e ka dëmtuar besimin mes nesh, Gjenc, e nuk në lëtë bashkohemi? Mendoj si shumë, sepse mundohet të kryoj një realitet edhe mundohet të thonë botës e njëzë si me diu nuk egzistojnë. Nuk egzistojnë një njëri që është i pasë, që nuk do asë gjë nga sistemi. Nuk e konceptojnë dotë. Se si mund të egzistoj një njëri si Mehdi Malkaj.
nuk e konceptojnë dot. Mm-hmm. Mu nuk më shqetësojnë fare, sepse unë mendoj, sa e që flasin, unë i shofë si u reflektojnë ata që ata janë, jo ata që është Genzi. Unë do vazhdoj të bëj këta, nesë do të vazhdoj me qeverinë tjetë, dhe shpesoj që tjetë në qeverinë e re. Sigurisht. Po, edhe jam i sigurt që kur të bëjt njëtë në gjë, do thonë ja, shikon, nuk i dha asgjë basha, pa naj pa bën këta. Do në do gjenë gjithë mund t'i qka. Nuk më bezdis fare, sepse, si që thamë gjatë intervalit, disa njerëz nuk e bëjnë gjumin atë. Unë flej top. Po, është e vërtet. Flej shumë atë. Gjumi është çmimi më i mirë që paguajnë dhe na paguajnë. Në fakt, Ilir Demaliaj është një shqiptar që jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, gazetar, kam pasur rastin me të, kam punuar në Vision Plus, një djalë i mençur edhe shumë i emocionale dhe ai përfshihet fort në zhvillimet e Shqipërisë, një antikomunist i betuar edhe ndjek tempor, unë në falenderoj kur është martave dhe ka mundësi, se di që është në punë. Edhe teksa flisja për diasporën edhe për mënyrën se si e shohin realitetin, edhe më ka sillni shprehje fare ikonicës. Shqiptarët janë një komb që i pëlqen të lëvdoj veten. Si thon goj rrumbullët tan, kombi shqiptar është i pari nga mendja, nga të sjellurit e nga trimëria. Mua më duket se një njerëz që i ka trut në vend, nuk duhet të flas në atë mënyrë. Po të ishte ashtu, shqiptarët do të kishin dalë me konga dita e zezë ku ndodhen. Do të të them edhe unë një në Konica? Ma thuaj. Qen shumë. Konica ka thënë, Shqipëria do bëhet për inat të shqiptarëve. Po le ta bëjmë për edhe për inatin tonë, pranoj. Po le ta bëjmë, le ta bëjmë. Në fakt ka një mënyrë, si nuk ju ka vajtur mendja, ta kishit kooptuar edhe Medim Malkajn. Mediu nuk donte këpucë të reja, sa ato i bleu vetëm me rrogën e parë kur mori. Grua vajzën i kanë punë. Po dhe atë pensioneshut, 307 mijë lekë ka gjetur mënyrën. Ha një vakt në ditë, i ka zgjidhur. Keni bërë gabim, ju do t'i kishtë dënë mërëna, ma nxirë pak foton të lutem, atë foton e fundit fare. Është një foto. Nuk e di çfarë do t'i thotë me diut kur ta shoj, po jam e bindur që po t'i kishtë dënë, këtë t'i kishtë dëvruar, këtë t'i kishtë dëvruar. Më dëgjon njëri t'i kishtë dënë, a, okej. Okay. Kjo është një piktur e Vibert, e vitit 1868. Tani, do thoni ty, do t'i kishim dhëruar pikturën, piktura kushton milion. Jo, nuk i duaj, as piktura, as aq, mos u shpenzoni. Medi Malkaj, do t'a kishit kooptuar, në qëse do t'kishtë dalë njëri nga këta shëmbësit e teatrit, që urdhruan teatrin, dhe t'i kishtë thënë, Medi, do t'japim të luash rolin e Polonit tek Hamleti. A, kam gosht. Në fakt, është Polonia Hamletit, është ëndra që i ka mbetur këtij Rioshi, që quhet Medi Malkaj. Rofsh, faleminderit. A? Është e kam pikë të dobët. Polloni. Polloni këshilltari i famshëm. Kur duam të shpjegojmë pse dita është ditë, nata natë dhe koha kohë, nuk bëjmë gjë tjetër veç mbasim natën, ditën dhe kohën, thot Polloni. Ky është roli i jetës e këtij djaloshari, ke kohë ende. Po t'ja kishit ofruar këtë rol, ndoshta mund të ishte larguar nga protestat ditët që do ishte në teatr duke interpretuar. Se besoj. Këti njeriu i jepini teatrin dhe i keni dhënë gjithçka, e keni me vete. Ndërkohë do të ndahem vetëm për pak publicitet, do të rikthehem në studio sepse kam dy momente që më zi po i pres. Publicitet.